qava një dit prej mëkateve të mija të shumta dhe të mirave të mija të pakta. Kështu që më rodhi një pik loti prej syri dhe më tha, Çfarë ke o robi Allahut? I thash, kush je ti? Tha, jam loti yt. I thash, o kush të nxori? Tha, zecia e zemrës sate. I thash, i çuditur, zecia e zemrës sime, o kush ma ka ndezur zemrën time me zjarr? Tha, mëkatet dhe gabimet. I thash, pse, a pas ka mëkatin ndikim në nxehtësinë e zemrës? Tha, po, a nuk e ke lexuar duan e pejgamberit alayhis salam, të cilën e bënte për herë? O Allahu im, më pastron nga mëkatet me ujë, borë dhe akull. Mëkatet e njeriut janë pikërisht ato që janë ndezin zemrën zjarr, i cili nuk shuhet përveç se me ujë, borë dhe akull. Thash, jam duke ndjerë frikë dhe pikëllim. Tha, kjo është rezultati mëkateve, të cilat e bëjnë i tharin e tyre pesimist, andaj pendohu tani tek Allahu. Thash, jam duke ndjerë vrazhdësi në zemër, andaj çuditem si pat e mundësi të dalësh nga syri im. Tha, ajo është çështje natyrore, o robi Allahut. Thash, po çfarë është shkaku i vrazhdësisë së zemrës sime? Tha, dashuria për dynjan dhe lidhja për të. Dynjaja i ngjan një gjarpri, lëkura e butë të cilit të pëlqen, por të mbyt me helmin e ti. Njerëzit të frenë me butësinë e ti, ndërsa nuk shikojnë në helmin e ti vrasës. I thash, po çfarë ke për qëllim me dynjan, o loti im? Tha, epshet e ndaluara, mëkatet, gabimet dhe pasimin e shejtanit. Kush shion helmin e saj do t'i vdes zemra. Thash, si ti pastrojmë zemrat tona prej helmit? Tha, duke bërë pendim sistematik tek Allahu subhanu wa ta'ala, duke udhëtuar në vatrat e pendimit, në vatrat e të penduarve, dhe këtë në përmjet trenit të atyre që kërkojnë falje.